Partia Socialiste përmes kryetarit të grupit Bledi Çuçi bëri të ditur se ka kërkuar në parlament ngritjen e një komisioni të posaçëm që do koordinoj punën dhe do mbikëqyr përpjekjet e institucioneve për të luftuar dezinformimin dhe format e tjera të ndërhyrjes në procese demokratike të vendit. Lidhur me këtë kërkesë të grupit parlamentar, kryeministri Edi Rama tha se është shumë e rëndësishme për të ecur përpara me shpejtësi të plotë, duke ndar postimin e Çuçit në profilin e tij në platformën X. Çuçi tha se ngritja e këtij komisioni vjen si përmbushje angazhimeve të Shqipërisë që rrjedhin nga memorandumi mirëkuptimit i 15 shkurtit të 2024-s me Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të adresuar manipulimin e informacionit nga aktorët e shteteve të huaja nga deklarata e Tiranës e 20 shkurtit 2024 në samitin Ukrainë-Europë Juglindore, po ashtu lidhet dhe me rekomandimet e Bashkimit Evropian për vazhdimin e përpjekjeve për mbylljen e hapësirës për ndërhyrjet e huaja dhe manipulimin e informacionit. Komisioni posaçëm do të zbatojë një qasje holistike dhe afatgjatë për adresimin e ndërhyrjes së huajt në proceset demokratike, që mund të përfshijë fushatat e dezinformimit në mediat tradicionale dhe sociale, për të ndikuar në opinionin publik, mbështetje financiare të drejtë për drejtë dhe të tërthort dhe përpjekjet për dezinformimin, shantazhimin ekonomik të aktorëve publik dhe manipulimin e shoqërisë civile, thuhet në deklaratën e Çuçit.